Animator. Bufja! Gecko! Legends goes into the night so they can save the day. Who are these heroes to show you the way? PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks for the PJ Masks. 'Cause bedtime is the right time to fight crime. I can't think of a rhyme. PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks! I ngecur në hën. Fuqia e piratëve. Jemi brenda hileqar. Tani le të nxitojmë dhe të kërkojmë thesarin. Edhe me pak djath? Gjithmonë. Nuk të lash të hyje në muze që të vjedhësh ekspozitën. Atëherë pse më le mua? Doja të kuptoje se thesari të mësuarit është thesari më i madh në botë. Piqe mishin! Nuk ke pse tregohesh i ashpër hileqar. Ky çuni po përpiqet të na ndihmoj. Ja! Çfarë ka? Kur të çmuar me përmasa gjyleje. Ato janë kristalet hënore të Motsukit. Mola na ka hapur të lashe të mëdha. Rri larg nga ajo. Ma premton? Mirë, të jap fjalën e piratit. Po! Faleminderit pirati robot. Tani, më lejo të tregoj pjesën e energjisë. E po, nuk llogaritet nëse kryqëzoj gishtat kur betohem. Newton, a je mirë? Po, pse po më pyet? Po sepse po I vendos posterat me kokën poshtë. Më duket se jam pak I shqetësuar. Mendoj se pirati robot mund të përpiqet të vjedh kristalet hënore të Motsukit. Një betejë midis piratit robot dhe Motsuki do të ishte e keqe për të gjithë. Mendoj se ai nuk e di ku e ka fortesën ajo, por ai ja del gjithmonë të ha probleme. Do merremi ne me të. Heronjt me pizame, ja ku po vim. Drejt natës për të shpëtuar të gjithë. Nata në këtë qytet dhe një grup sypatrëmbur me heronj është gati të përballet me ligësinë e urryer për të ndaluar ata. Po! Gregu bëhet Gecko! Po! Connori bëhet Ja Animator. Amaya bëhet Bufe! Heronjt me pizame! A ka ndonjë shenjë nga pirati robot në hënë? Vazhdo të kontrollosh. Do skanojmë qiejt nga dhoma e bufes. Tani cili nga këta butona? Hileqar, I gjeta kristalet. Janë të groposur në hën. Shtroji pak salcën! Tani e tutje ka vetëm salc. Ç'kemi roboti me pijame? Të betohen, e kam shtypur zilen vetëm një herë roboti dashur. Kemi ylli Newtonit. Hey, ka nisur ndonjëri një itinerar për në hën? Tani jam I bindur se pirati robot e di ku janë kristalet. Dhe një shishe me vaj motori. Ai nuk është shumë I shpejt. Ti mund ta arrish lehtë ylli Newton. Ndoshta mund të shkojmë pas ti së bashku? Më duket se kam nevojë për pak ndihmë. Sigurisht, mund ta kapim lehtësisht raketa e bazës. Roboti me pijame, nise raketën. Po! Shkriji gjatë natës! Ke shumë të
të drejtë, hileqar. Mendoj se ju mungojnë një 2 pjesë. Përpara me shpejtësi. Wow! Newton, ti je i vetmi që mund të shkosh në hapësirë në kohë. Më duket se duhet ta bëj i vetëm. Mos ki dyshime. Ti je ylli Newton. Vërtet, ylli Newton do t'ju shpëtoj. Lere të ftohet! Mos u shqetëso, hileqar. Unë jam ndeshur me krakenin e thellësive. Mund të ndeshem me një mol. Shpejtësi maksimale. Trokiti njeri? Ha? Ja pirat. Oho! Sulmo, unë... Oh! O jo, jam me vones. Wow! E ti qaterën, koha të luaj me piratin tim të ri kërcimtar. Pirat kërcimtar? Po më lëvizin kaçamidat! Ej djema, marrje heroj me pijame. Nuk arrita këtu në kohë. Pirati robot ka ngecur brenda. Nuk po arrim ta nisim raketën. Duhet të shpëtosh piratin robot i vetëm. Ti mund t'ja dalësh. Mirë. Fuqia e yllit! Po funksionon! Wow! Motsuki u mërzit. Dua lodrat e tjera. Tosti u dojq! Nuk e kuptoj pse është fari im hileqar. Po ndodh një mrekulli, dela u hap. Tani mund t'jam bathim. Merë qelin! Nuk kemi kohë për të qenë të kujdesshëm hileqar. Pirati robot! Dy pirat kërcimtar. Çfarë kërcimtari thua? Koha e lojës. Më goditi në kokë, më goditi në barku. Mos gjuaj kaq fort. Motsuki u lot tani. Motsuki ka etje. Mos u largoni pirat në fluska. Motsuki më thithi fuqinë e yllit. Nuk mendoj se mund të ikim prej këtu tani. E hodhi petullën! E po, ke të drejt hileqar, më paralajmërove. Të dy e bët. Duhet ju kisha dëgjuar. E po të dëgjoj tani. Pra ngrije vërumin dhe shtyp butonin e luajtjes të dokumenti. Planet e aratisjes së Newtonit. Kam disa ide, por asnjëra prej tyre nuk funksionon nëse jemi brenda fluskës. Ndim në kuzhinë! Mendon se mund të na ndihmosh të dalim? Thye i vezët! Ide fantastike. Vazhdo kështu shoku im zogore muri. Po, ylli Newton, le ti ngarkojmë ato idetë tua. Dhe këtë herë do të ta dëgjoj fjalën. Koha të bëhemi heronj. Në rregull pra, ajo që do të bëjmë është Ngrije flamurin. Nuk e vënë dyshim që është bukuroshe. Le ta bëjmë këtë. Koha e lojës. Le të luaj. Pirati kërcimtar ka ikur. Ktheu këtu. Unë dua të luaj.
I don't think Captain Newton can help. He's out of power. I wouldn't say that exactly. Thanks, Pirate Robot. I'll take it from here. Star Power! Faleminderit pirati robot, tani merre mund. Fuqia e yllit. Dëshiron ta provosh tani të më kërcesh si top? Oh, loja anullohet! Dhe mos u kthe më kur. Ura për admiralin Newton. Ndiq recetën! Po, hileqar. Nuk e di pse nuk ju dëgjova që të dyve që në fillim. Arritëm! Por, me sa duket ju e pas keni çdo gjë në kontroll. Ja dole ylli Newton. Ishte një punë në grup. Dhe nga tani e tutje, ky qeni kripurdeti ju premton që nuk do ta fshi atë që i thote kujfashi. Në rregull I kisha kryqëzuar gishtat, por jo këtë herë. Po këmbët e tua? Jo, unë kështuri gjithmonë. Pirati robot! Heronjt me pijame, bërtisni ura! Sepse ylli Newton dhe pirati robot I shpëtuan të gjithë. Newtoni dhe ngjitësia e yllit. Mjaft më gjuajte. Është ky kërcimi zyrtar I gjeniut? S'është për të qeshur? Mendo, Newton, mendo. Ke ndonjë mendim gjeniu? Ndonjë nga ato zbulimet shkencore? Unë... Hey! Lëre rehat shokun ton! Era e krahëve të bufes! Super muskujt e Gecko! Muhaha! Shihemi vërdall, djali shkencëtar. Muhaha! Mos I dëgjoj ata ninjat e natës. Nuk e din ç'thon. Ti je gjeni. Nuk bëra asgjë për ta vërtetuar këtë. Thjesht ngriva në vend. Erdhët ju të më shpëtonit. Ne jemi heronj, ndihmojmë gjithmonë. Nuk duhet të kem nevojë për ndihmë. Nuk kam nevojë as të më vini në gjumë. Natën! Shihemi. Një shkencëtar I mposhtur nga topa të vegjël ngjitës. Ha? Po sikur... Forca! Newtoni më duk I lënduar nga ato që I tha ninja. Nuk e kuptoj pse. Ai është shumë I zgjuar. Më tregoi dikur diçka fantastike për ndryshimin e ngjyrave të kameleonëve. E çfarë të tha? E kam harruar sepse nuk e kuptoja, por ishte e bukur. Ej, kujdes! Ninja I natës na ka lënë një mesazh. Oh, I pas keni munguar. Sonte do të kemi ngjitse të tjera djema. Heronjt me pijame, ja ku po vim! Drejt natës për t'i shpëtuar të gjithë. Nata në këtë qytet dhe një grup sypatrëmbur me heronj është gati të përballet me ligësinë e urryer për të ndaluar ata. Po! Gregu bëhet Gecko! Po! Connor I bëhet Djali macor! Amaya bëhet Bufe! Heronjt me pijame! Pse ju pëlqen kaq shumë gjithë si ninjave? E po kush e di, por po e teprojnë vërtet shumë sot. Shikoni! Juhu! Djali gjeni, zoti shkencëtar. Po të presim, po gjuaj me ngjitës e këtu dhe mu këtu. A je di që Newton ju mërzit mbrëm, por po e thërret gjithsesi. Sa I poshtër! Me qëra fjalla tek Newtoni, a e shej gjë kundër robot me pijame? Ndoshta po e bën pushim sonte. Ai nuk I ka shumë qejf ngjitëset. Kjo mund të funksionojë. Jam I sigurt për këtë. Është e vetmja mënyrë që kemi.
Ç'kemi Kino? Ç'kemi të gjithë? Më duhet ndihma juaj. Për këtë. Ju lutem, ai fëmia ninja sillet shumë keq me mua. Më thot vazhdimisht që nuk jam i zgjuar, sikur ta mundja vetëm një herë. Ai do të më respektonte. Ha? Faleminderit, miqtë e mi. Shpejtësi ylli, fuqi ylli dhe energji ylli, të gjitha në një ngjitse yjore. O çuni gjeni. Janë kudo. Hej, kush e hodhi ata? Më duket se janë trajnuar. Ata janë kundër ligjit të pathyeshmërisë së Newtonit. Çfarë është ajo? Do ta shihni. Keni një problem me ninjat nga Zaman, ë? Ngjitsen tënde prej ninja tani? Ngjitse ylli në fakt. Duket shumë e fuqishme. E sheh? Kam vërtet ide të zgjuar. Po këtë kemi thënë gjithmonë. Faleminderit bufe, por ninja e natës ta që jam. Pa ide? Pa talent shkencor? Po, më duket se e kam thënë. Do ta tregoj unë ty. Prit pak, prit. Ninjalino? Çfarë mendojmë ne për profesorin Newton? Mendon se truri yt madhështor mund të na mposht? Newton, jo! Ej, kjo ishte e pasjellshme. Newton, ki kujdes me atë. Shihemi ninja. Ninjenis, koha për të luajtur ne. Ha! Gjysma hapësirë, gjysma ngjitëse. Tani nuk të bindet vetëm ty. Ta kujtohet kjo? Jo! Eja djalosh, eja këtu. Kjo nuk është gjë e mirë. Në rregull, ngjitës i yjeve. Të shohim çfarë mund të bësh. Newton, sa e rrezikshme është kjo ngjitësja? Po, ka të gjitha fuqitë e mia të asteroidëve dhe fuqitë e ngjitses. Ndaj shumë e rrezikshme, le të themi. Fantastike. Do të them ups. Ninjalino! Koha për ndarjen e ngjitëseve. Tani, çfarë do të bënte një ninja i lig me 4 ngjitëse ylli të fuqishme? Do të pushtoj malin e misterit. Anë ju, po vim për ty. Më besoni, ky nuk ishte plani im. Doja që ai ta kuptonte se sa i zgjuar jam. Kemi ende kohë për ta rregulluar këtë. Jo, Anju! Pak më shumë aksion me ngjitësen e yllit, të lutem. Çfarë bëra kështu? Je një shkencëtar fantastik, por shkenca është e fuqishme. Po, duhet ta përdorësh me kujdes. E di, thjesht u inatosa shumë e ninjën e natës. Do të ndihmojmë ta ndreqësh këtë. Për kokën e mustaqeve. Kujdes, herojt me pijame! Shiko, insektet me pijame. Po shihni yjet tani? Ku është truri hapësinor? Ha, po fshihem pas një statuje. Unë jam i zgjuar dhe bëj gjën e duhur. Është koha të bëhem hero. Hej, ninja i natës, ja tek jam. Ninjalino, gjuajeni me ngjitësin e yllit. Po, bëni si që u tha ai.
Nga kjo anë gjithë se yjore, më ndiqni. Ktheu poshtë, nëse të gjuajnë. Do të biesh! Duhet t'i largoj nga toka. I krijova unë ato. Unë duhet t'i shkatroj tani. Miqtë e mi, kam nevojë për ndihmën tuaj. Wow! Ah! Është e fort! Nuk fluturoj dot! Ju lutem, më dëgjoni. Më ndihmoni para se të jetë shumë vonë. Thithjani fuqin! Ha! Thjesht gjithse tani. Faleminderit. Do ta fitoj sërish besimin tuaj. E po, a e ngjitëm? Jo këtë herë, ninja i natës. Çfarë? Përsi? Unë Do ta zbulosh që ditë. Fuqia e yllit! Anju, mendoj se ky është i yti. Faleminderit djali i yjeve. Oh, mos më falendero. Kam hapur shumë telashe për sonte. Pra, e rregullove duke rrezikuar gjithçka në një fluturim fantastik në hapësirë. Ti di shumë gjëra. Tani, ti e di që duhet të përdorësh ato që ti di me një kujdes shumë të madh. Ja se çfarë do të thotë që të jesh një hero. Ti e gjete, Anjo. Bëre një punë shumë të mirë sot. Heronjt me pizame, bërtisni ura! Sepse gjatë natës, ylli njotori Ti shpëtoi të gjithë!